Bazat turke në jug. Nëse do shohim, Greqia ka problem me Turqinë dhe nuk mundet ajo ta sulmoj dhe me media dhe me diplomaci Turqinë, atëherë i bi Shqipërisë, duke ditur bazë që ka të dhëna Greqia që Turqia e mbron Shqipërinë, ka një marrëveshje, e kanë përsënë gjithëherë, 15 dhjetor 1923 është një marrëveshje e përjetshme midis dy shteteve, midis dy kombeve që do mbrojnë njëri tjetrin dhe kjo gjithmonë ngelet prapë bazë. Por neve duhet të bëjmë pyetjen, ajo nuk është bazë turke, është bazë e ushtrisë së Shqipërisë me ushtar turq. Dhe lind pyetja, si erdhën ata ushtar turq aty dhe kur erdhën? Po jo them këtë që ato erdhën në 98-ën, atëherë kur rreth 1000 forca ushtarake greke me rroba civile strehoheshin nëpër shtëpitë e pakicës kombëtare greke në Dropull dhe vende tjera. Unë kam dhënë edhe fotografi të atyre vite të ushtarëve që rrinin për një sulm dhe kryetari i këtij operacioni qenë ish zëvendësministri i jashtëm i Qipros, që masi viti në një incident, themi, që u zhduk, vdiq në ajër, në aeroplan dhe çdo gjëra, po t'i shikojmë me vëmendjen, kanë lidhje me njëri tjetrin. Pra dhe turqit erdhën për të siguruar jugun e Shqipërisë. Dhe sa herë që Greqia, po ja u them, duhet jemi të kujdesshëm, bën probleme në jugun e Shqipërisë, vjen nga herë një xhiro, një javore në një nëndetëse turke, në një anije ushtarake turke me emrin Preveza, me emrin Janina, me emrin Çamëria dhe kur vjen ke kjo çështje Greqia nuk e ngre zërin hiç. Atëherë, pse Greqia nuk reagon që këto anije luftarake, fregata apo nëndetëse mbajnë emra të toponimeve të qyteteve të Çamërisë apo të Greqisë, të themi të Epirit, jugut të Greqisë? Pra ka shumë prapaskena. Po ta shikojmë ne, ato grekët janë xheloz edhe pse Rama ndodhet prej 2 ditësh në Izrael, duke patur parasysh që Greqia ka disa marrëdhënie të mira dhe ushtarake me Izraelin, pra gjithmonë bëhet xheloze. Greqia është xheloze ndaj avancimit të Shqipërisë dhe ndaj çdo miqësie apo zhvillimi ekonomik të Shqipërisë. Pra edhe me që ndodhet tek Rama me Izraelin edhe në këtë pikë, sepse ne do kemi edhe investime izraelite në ushtri, prodhimin e dronëve. Pra është xhelozia edhe këtu. Është xhelozia dhe aty, duke patur parasysh që grekët janë të nënçmuar dhe të nënshtruar ndaj përpara Izraelit, po ju them që nga viti 1976 apo 78 është një ligj në Greqi që i gjithë pakica kombëtare izraelite përjashtohet nga tatim taksët dhe çdo njeri që antarësohet në Federatën e Izraelëve të Greqisë nuk paguan taksën në Greqi. Pra, djesa Greqia ka aprovuar një ligj të tillë për komunitetin e vogël izraelit në Greqi, imagjinoni çfarë politike ndjek Greqia përballë Izraelit. Pra është e nënçmuar, duke patur parasysh që rreth 98% e pakicës kombëtare izraelite në Greqi u paketuan dhe u çuan në zhdukjen të Janinës hebrejtë, të Selanikut dhe të Athinës, rreth diku 160.000 në vitin 43-44. Zoti Llalla, gjithë këtë bisedë që ne e zhvilluam, ju e keni përmbledhur për publikun më thjesht në 10 pika që shqetësojnë Greqinë në raport me Shqipërinë. Ato 10 pika nuk janë të mia dhe një herë, them, ato 10 pika janë opinionet e shërbimit informativ të Greqisë, domethënë 10 pika kanë nxjerrë ato që Greqia i trembet Shqipërisë duke shikuar propagandën që bën Shqipëria apo studiuesit shqiptar në ato pika. Pra grekët i tremen një rizgjim, të themi, të arvanitës dhe njohës nga pika 10 po e filloj, të pakicës kombëtare shqiptare në Greqi, i tremen trashëgimisë së grekëve të lashtë, që ata nuk kanë asnjë lidhje, që këtë nuk e themi ne, e thonë shumë studiues botror, po dhe studiues grek. Unë do kem një shkrim javës tjetër rreth kësaj me citime të studiuesve grek, po e përsëris dhe të huaj, të kohëve të fundit, brenda 20 vjeçar, që thonë këta grekët modern nuk janë ata grekët e lashtë atje që ne pretendojmë. Dhe shumë pika tjera që grekët i tremen, këto janë studimet e shërbimit informativ të Greqisë, që për arsye tjera kam informacione unë, sepse ne kemi njerëzit tanë kudo, edhe pse në Greqi ne kemi, mos harrojmë gjë ato arvanitës, që prapë me shpirt e zemër ndihen si shqiptar. Zoti Llalla, edhe diçka të fundit kam në aktualitet për bordin e paqes. Kemi vendet e Ballkanit Perëndimor që secili ka një specifik të ndryshme. Qofse Shqipëria u ftua, por nuk vajti Rama atje dhe kjo mbetet mister, Kosova shkoi, Serbia nuk u ftua me Malin e Zi, Maqedonia nuk u ftua, por ndërkohë me që jemi edhe tek raportet me Greqinë, Mitsotakis në mos gaboj nuk ka pranuar, pra është në të njëjtin linjë me Francën dhe disa vende tjera. Pra është skeptik për momentin. Është pending. Unë do të them këtë gjë, Shqipëria bën mirë që ndodhet kudo që e ftojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës disa e kanë mbrojtur sovranitetin e Shqipërisë, edhe në atë kohë kur ne ishim si një vend i mbyllur, janë ja 2-3 fakte ku Greqia i bënte lutje Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Anglisë për ta sulmuar Shqipërinë në vitet 50, 60, për të marrë Vorë Epirin dhe kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që e kanë frenuar këtë gjë dhe në atë kohë kur ishte Enver Hoxha në pushtet, pa folur për zhvillimet e tjera që ne i dim që amerikanët na kanë mbështetur dhe luftën e Kosovës, është ftuar Shqipëria dhe një herë dhe jo zoti Rama, është ftuar kryeministri i Shqipërisë, po jo kryetari i PS-s, ato janë jo gjëra personale, po e shtetit. Ata janë gjëra teknike, në një mungesë të zotit Rama mund të shkonte presidenti i Shqipërisë, mund të shkonte ministri i jashtëm apo një njeri i autorizuar nga zoti Rama. Por ne shqiptarët duke qenë pak ballkanës si gjithë të tjerët, grekët, serbët, turqit jemi pak edhe ne xheloz, kemi atë unin tonë dhe zoti Rama do që t'i ngelet nënshkrimi i tij në themelimin e kësaj e këtij bordi paqësor që mundet në të ardhmen dal nga dal se çdo gjë fillon me pak dhe pastaj zgjerohet dhe forcohet, mund të ketë peshën e OKB-s që ka sot OKB-s dhe OKB-ja nuk lindi mrena një ditë apo mrena një nate. Prandaj Shqipëria bën mirë që e ka nënshkruar, Kosova po ashtu ne duhet të jemi krenar se çdo gjë ka fillimet e vështirë, ashtu si një familje e re që e nis me një garsoniere dal nga dal, ashtu si një njeri, një i ri që në fillim blen një makinë të nënçmuar dhe pastaj arrin me punë me gjithë. Prandaj unë i uroj suksese vendit tim Shqipërisë, po edhe kryeministrit të Shqipërisë në këtë rast, pra ne jashtë Shqipërisë duhet ta shikojmë zotin Rama si kryeministër të të gjithë shqiptarëve dhe jo ndarje në opozitë dhe pozitë, ato janë grindje të brendshme të një shtëpie që duhet ngelin brenda shtëpisë dhe jo t'i nxjerrim sytë edhe të bashkëpunojmë me grekët apo dhe me tjerë për ta rrëzuar një kryeministër të Shqipërisë, në këtë rast qoftë dhe zoti Rama. Zoti Rama, faleminderit shumë për gjithë analizën dhe panoramën që na sollët nga situata jonë në Ballkan, nga muhabetet tona, nga këto inatet e vjetra. Të falenderoj shumë. Edhe një herë përfundimisht duhet të jap një këshillë. Mos ju referoni çfarë shkruajnë mediat greke dhe gazetat greke, sepse janë të gjitha të kaluar në sitën e zbulim kundërzbulimit të Greqisë, të drejtorisë mediatike dhe Ministrisë Informacionit dhe Propagandës. Faleminderit shumë për të gjitha. Faleminderit dhe juve.